Të fitosh milionat është një frazë e cila është ndryshme në butkuptimin e secilit prej nesh, në qëllime dhe vizionin e secilit prej nesh, sepse varet se çfarë ju konceptoni si të arritshme ose të mjaftueshme për veten tuaj. Sepse për shumë kënd mund të jetë e mjaftueshme që të fitojnë $1000 në muaj ose le të themi diku te 1 milion lekë të vjetra në muaj. Për dikë, dëshira dhe qëllimi është që të fitojë deri tek $5000 apo $10000 në muaj. Dhe ka patjetër dhe nga ata që duan $100,000 në muaj apo edhe më shumë. Kur bëhet fjalë për të arritur shuma të tilla si të ardhurat tuaja mujore, para se të mendoni se si mund të fitoni para online, është e rëndësishme në radhë të parë puna me mindsetin tuaj. Jam e sigurt që keni dëgjuar për librin e famshëm të Napoleon Hill, Mendo dhe bëhu i pasur, të cilin do rekomandoja që ta lexoni, por nisuni që nga titulli. Mendo dhe bëhu i pasur, pra nuk thot puno dhe bëhu i pasur. Çdo gjë pra lind këtu, lind në mendjen tuaj para se të filloni dhe të ndërmerrni veprime për të fituar shumë më të tilla.